ndryshe nga vëllimet e tjera poetike të Gjevdet Bajrajt, vëllimi më i ri Angelus Novus, apo Engjulli i ri, është pagëzuar para se të merrte formën finale. Madje, edhe para se të përzgjedheshin poezitë që do të përfshiheshin brenda këtij vëllimi. Titulli i librit zakonisht lind pas përfundimit të gjitha fazave. Kësaj radhe, vet Bajraj i kishte përzgjedhur atë shumë më herët. Fjalë për fjalë është një engjël i ri. Sipas legjendës hebraike, është një legjioni i engjëjve që krijohen vetëm për të kënduar një këngë përpara Zotit. Po tash çfarë lidhet kjo me Gjevdetin? Duket se edhe Gjevdeti është krijuar me një mision të veçantë. Është krijuar që ta na sjell një poezi mjeshtrore, që ta ngrejë nivelin e poezisë shqipe në nivel universal, ta bëjë të njohur në botë. Dhe përmes asaj poezie, Gjevdeti ka dashur të na mësoj neve se si duhet të jetë njeriu, si duhet të jetë adheu, si duhet të jetë jeta, dashuria, si duhet të jetë kjo botë që ne e kemi sjell në këtë nivel, çfarë po e shohim tani dhe çfarë do t'ja u lëmë brezave në vim. Do të thotë, poezia e Gjevdetit do të vazhdoj të lexohet dhe ne do të kemi shumë nevojë për të. Prandaj ka nevojë, siç e tha dhe Klitoni, ta përkthejmë, por ka nevojë edhe më tepër të afrojmë popullit tonë, sepse para së gjithash ajo i dedikohet popullit tonë, brezave që vijnë, neve, që kemi përgjegjësi të ju lëmë në botë një botë më të mirë brezave që vijnë. Angelus Novus është një përmbledhje poetike e cila përveç se mban vuljen artistike të autorit, po ashtu na manit me bukurinë e vargut, mjeshtrinë e fjalës, figurën e bukur dhe kuptimet e shumta që nxirren nga poezitë e Gjevdet Bajrajt. Natyrisht, duke qenë se ky libër na vjen tash kur autori nuk është fizikisht me ne dhe poezitë janë të shkruara pak para se ai të ikte nga kjo botë, domosdoshmë se secili lexues ia krijon idenë se brenda vargjeve duhet të ketë diçka të veçantë që nuk shihet në lexim të parë. Mbase një perandjenjë të autorit, një fjalë të fundit të tij apo ndoshta një kod sekret që vetëm ai do të dinte ta fshihte ashtu qet mes vargjeve të bukura të cilëtra të tij. Por a nuk ishte gjithmonë poezia e Bajrajt këtë mision që lexuesin ta befasonte o me një varg predikues o me figura të përmbysura që natyrshëm krijojnë mesazhe plot fuqi brenda vargjeve të tij? Natyrisht se po. Të gjitha përmbledhjet poetike të Bajrajt gjithmonë kanë pasur dhe kanë atë misionin fisnik që lexuesin ta bëj që të mahnitet me kuptimet e reja që marrin ngjarjet dhe gjërat në jetën tonë dhe ta shoh botën plot me ngjyra të reja. Njëkohësisht ta trondit atë me idetë artistike që shndërrohen në mesazhe kuptimplota, ushqejnë shpirtin tonë dhe na bëjnë përpashere të ndjehemi të sigurt se është dikush që na transmeton atë dimensionin e pashpjegueshëm të botës. Poeti njësohet me dhimbjen dhe bëhet një me plagët e Adveut. Më pastaj, është e zorshme të kuptosh se edhe kur i shkruan dashurisë, nëse është myshku që hardhia shpirtërore, po i pikë dhimbje, thot miku i tij Gjevat Latifi. Angelus Novus, engjëll i ri, tuf poetike Gjevdet Bajrajt, ka këtë auror. Një tingull i përpurt, siç ai e deshu lëngun poetik me ngjyra rushi, ngrej këtë lef të pulseve të zemrës, dhimbjen e dashurisë për atë copdheu të etnisë që e mori kudo që shkoi pas, dhe na la në dorë si tapi, dhe kjo shihet sa herë që ulim sytë mbi këtë libër, e sa herë që shtrim shikimin në hardhinë e rushit, apo në mbrëmjet kur sjellim merpamje të përpurt të shikimit me paqe. Më prit të lutem, që 23 vjet përpiqem të vrapoj, sa më shpejt që mundem. Drejt së ardhmes, me një këmbë në varë në Kosovë, me tjetërën këmbë në një varë në Meksikë. Vetëm edhe pak kohë më duhet të mbrit tek ti, më prit të lutem, sa t'i shkurtoj këmbët me sharë. Gjevdet Bajraj, tashmë ka kaluar kufin të kombëtarë. Krijimtaria e tij është komunikuese,
andaj përkthimi i kësaj krimtarie nuk i bën nder vetëm atij, por edhe neve. Autori nuk ka dhënë okin e fundit, para se të shkonte në shtyp, është vepra tipike e një poeti, është vepra tipike e Xhevdetit. Dhe kjo, si vepër, përcon atë korpusin e tij, dhe unë mendoj se ne kemi më të plot Xhevdetin, tashmë, në të gjithë, në gamën e krimtarisë të tij. Në të gjithë poezitë që lexova, në të pesë ciklet, vurare që ai qëndron shumë lartë, siç ka qëndruar gjithmonë. Por me këtë vepër, unë mendoj sepse është çimentuar, si them unë, baza e piedestalit të tij. Ne tash na ka ngelur vetëm që të ngrim piedestalin në mënyrë fizike, pasi ai e ka ngritur vetë me atë. Xhevdeti ka filozofia e tij është filozofia e njeriu të lirë. Filozofia e njeriu i lirë i cili është gjithmonë rebel, është i papajtueshëm me realitetin në të cilin jeton. Ai do gjithmonë një realitet më të bukur dhe për këtë lufton. E ka shkruar kjo edhe me stilin dhe gjetin, dy elementet më thelbësor, pa të cilët nuk bëhet një krimtari letrare. Dhe unë them se ky gëshëtim, stil, vepër dhe filozofi dhe gjetje, i jep atij plus talentit, i jep atij të drejtën dhe i jep vulën për të quajtur një poet i kalibrit botëror. Xhevdet Bajrën nuk mund ta rikujtoj ndryshe, ta ndroj ndryshe pas përmes poezisë, sepse ai vetë ishte edhe mbeti poezia. Dhe po e lexoj një poezi që e kam shkruar po atë natë që mora kumtin për vdekjen e tij, që nuk e kisha menduar. Absolutisht nuk e kisha menduar, edhe pse me te jam njohur nga viti 1993 e këndej. Sa herë të na merë malli për ty, si protest për vdekjen e Xhevdet Bajrës. Pas këndruar vend, o plisi madh i poezisë, e zdi ku të gjej më, ku të kërkoj atë pres, pas prenda vargu të në të pashtershëm. E gjelozeja të dhe që do të prejk para meje trupin të ndë, e nuk e fali për gjallë, por nuk ta ktheu atë paqet e vjedhur apo pogaqet e djegur, ndiku para atit e Krishtit e të birit, plasave të thella të truallit ndardan. Kjo natë e ky lajmi trisht, mes qilit e tokës diku, varur në për val ere mbet, jetime e pangushluar, si ne duke larë mkate. Sert në mërmale për ty, s'do të ngushloj jo ajo rakia rrushi e rahovecit, po sa i shpirti gjallë dhe i pafundosur poezie që kur nuk vdes. Raj që e pujt, diku pas mesnate, 23 qershor 2022. Xhevdet Bajra është një poet i kalibrit botëror. Jo pse e them unë, por vetë krimtaria e tij, vetë pranimi i tij në qaqet letrare botërore, në universitetet prestigjioze të botës, e dëshmon këtë gjë. Bota nuk të pranon kollaj. Do të përmend shprehjen e famshme të Goethes, i cili që në kohë ti ka thënë, koha e letësive kombëtare ka ikur, ka ardhur koha e letësisë botërore. Kjo ka qenë, si të themun, ajo arma e fuqishme në cilën bazohet krimtaria e Xhevdet Bajrës. Ai ka përveç talentit, që është absolut, ai ka stilin, ka gjetjen, dhe filozofia e tij është filozofia e njeriu të lirë,
rebel i papajtueshëm me gjithë realitetin që e shqetëson. Ai historinë e Kosovës, historinë e familjes, historinë e ambientit ku ka jetuar, i ka dhënë përmasa botërore. Dhe unë them sepse tashmë ne jemi unë them një gjë. Ai tashmë ka hyrë portën e legjendës. Ai tashmë i përket një bote tjetër dhe nuk është më ai që ka nevojë për të. Jemi ne që kemi nevojë për të. Jam i bindur që ai pavarësisht se ka qëndruar jashtë klanëve dhe jashtë sferave të ndryshme si rebel që ishte, poezia e tij do të ketë shumë shpejt pasus dhe mos ju vi çudi, por ai do të ketë idhujt e tij, do të ketë njerëz të cilët do ta adhurojnë. Ai meriton shumë më shumë. Dhe ai ka fatin e poetëve të vërtet botëror, të cilët vlera e cilëve njihet më shumë pas vdekjes. Aty në pjellgurën e rrushet, ku dy plasë të vetëmuar shtrojnë tryezën, për t'i ushqyer zogjet e kujtimet me troshat e jetës. Do të ndërtoj një shtëpi. Atje ku një nusë e re me shamit të zezë në kokë, pret fluturën e bardhë, t'i zbras në supë. Për të shuar mallin, për të vdekurin e saj, një shtëpi të re do të ndërtoj. Andej nga mulla e egër, do t'ja lë një derë, sa herë të hymë, e sa herë të dalim. Sa herë të pikë ndo një frotore, të na bjerë ndërmend se jetojmë, mes engjive dhe krimbave. Do të pim rakin që na ruajti babaj o vëllo, do të asosim dhembjen, do të shuaj mallin dhe vargjet e reja, rrudhat e reja do të na shtojnë në fytyr. Po shtëpin, aman, shtëpin e rej, si të ndërtoj, ku të gjej në këtë botë një arkitekt, që do të mund të regullan të një vend aq të shenjtë, aq të shtrejt. Për të bërë dashuri, për të vuajtur, ku do të qoj nga gëzimet dhe dhimbjet që më presin, ku do të lëndin më të dashurit e me, ku më të dashurit e me do të vdesin. Por, çfarë ka në të vërtet në përmbledhjen e fundit të poetit Gjevdet Bajraj? A gjenden elementet e njohura nga poezie e më hershme, apo ka diçka më shumë? Në të vërtet, në një vërshtrim të thokt, në këtë përmbledhje si kur të parandjen të të ardhmin e ti, Gjevdet Bajraj në sjell më të plotë se asë një herë tjetër botën e ti poetike që përbëhet nga ide, motive e tema të ndryshme nga jeta, jo vetëm e tija, por e një jetë të përbashkët e të gjithë neve që jetojmë në këtë kohë. Dhe në të vërtetaj, si asë një herë më parë, ne kuptojmë se universi ti artistik përbëhet nga disa koncepte filozofike të cilat shpërfaqen fuqishëm në anë të tri kryetemave që enden lirshëm pothuajse në çdo poezi të tij. Dhe këto tri kryetema të poetit tonë të mirë njohur janë atdheu, lufta dhe jeta, të cilave autori si figura të përmbysura ia kundërvë tri të tjera: mërgimin, lirin dhe vdekjen. Për të na sjell artin e tij poetik, jo të vetëm të veçantë, por edhe të jashtëzakonshëm. Vështirë të ketë një poezi të kësaj përmbledhje që në mënyra të ndryshme nuk trajton këto koncepte që herë na dolin si ide e herë si motive që zhvillohen në tema qendrore poetike për të na dhënë mesazhin e plot, vetëm pasi përmbledhja të lexohet dhe të analizohet në plotni. Këto tri tema, pra, atdheu, lufta dhe jeta, të cilat autori ja kundërvë tri të kundërtat e tyre, në të vërtet përbëjnë atë trekëndshin artistiko-filozofik të poezisë së Bajrajt, që në vete përmbon plot ide, motive, tema tjera. Ai kujdeset që gjithë afinitetin e tij krijues dhe mjeshtrinë e fjalës t'ia nënshtrojë këtij trekëndshi që ka kapluar qenien e tij poetike dhe artistike, duke krijuar në të vërtet një univers të tij original, për nga buron poezia e tij e bukur. Dhe më e bukur është që brenda këtij trekëndshi të poezisë së tij shpërthen fuqishëm dashuria, e cila është elementi që përshkruan pothuajse çdo poezi të tij. Është dashuria për gruan, familjen, të afërmit, miqt, popullin dhe mbar botën që përveç se shpërfaqet si një koncept universal dhe hyjnor, ngjyros me nuancat më të bukura vargjet e poezive të kësaj përmbledhje.
Angelus Novus, siç na thuhet në parathënien e librit nga redaktorja, është një engjël që sipas djathtës së vjetër krijohet vetëm për të kënduar një këngë himnizuese para Zotit dhe me kaq misioni i tij përfundon. Ai kthehet në heq. Një titull paradigmatik, ky i përzgjedhur vetë nga Zoti Bojraj para se të përfundonte misionin e tij. Por po të lexojmë me kujdes poezitë vetë Gjevdetit që ai na lë si një amanet të tij të fundit, atëherë kjo legjend biblike merr një kuptim tjetër. Zoti nuk e kthen engjëllin në heq pasi të kënaqet vetë. Kjo edhe mund të mos ketë kuptim. Kuptimi i vërtet i këtij psalmi është se Zoti pasi manitet me bukurinë e këngës së engjëllit, vendos që si shpërblim ta çliroj atë. Po, ta çliroj nga dhëmbja, nga vujtja, që sjell vetë jeta e tij, e atij që sheh dhe kupton gjithçka që ndodh rreth tij dhe të cilin ai nuk e ka hak. Pra, ne vetëm mund të themi e përjetshme qoftë kënga jote o engjëlli ynë i poezisë. Amen. Gjevdet Bajraj, qytetin e Ferizajt llogariste shtëpinë e tij të dytë. Jam shumë falënderuese ndaj Deradës. Kanë bënë një punë mrekullueshme këta. Libri i Gjevdetit, cilin e ka bërë Derada, unë jam e sigurt se Gjevdeti kishme qenë shumë krenar me punën cilin e kanë bërë, edhe pse Gjevdeti nuk kam rri me përfundu, po aq mirë kam punu, sikur Gjevdeti ta kishte punu, sepse këta e njohin shumë mirë metodën si punon Gjevdeti. Edhe unë zdi shka them tjetër, po shumë falenderuese për Ferizajin, për Deradën. Poezitë e këtij vëllimi, Bajraj i kishte lënë në dorëshkrim. Ato janë të ndara në 5 cikle, Stine e ftohtë jetës, Lulet kishin provuar të qelin, Në fushën e ëndrave, Kujtimet në tokat e shkreta, dhe Kam mbetur edhe pak jetë. Kjo nuk është një ndarje klasike, si pas temës që trajtojnë. Libri Angelus Novus, do të thotë Engjëlli i Ri, është dorëshkrimi i fundit që Gjevdeti ma ka dërguar pak ditë përpara se të ikte nga kjo botë. Ishte i papërfunduar. Kur them i papërfunduar, nuk kuptoj faktin që poezit kanë qenë, po ai nuk i ka përzgjedhur se cilat do të hynë në këtë vëllim me poezi, do të thotë i ka përzgjedhur një pjesë të tyre dhe nuk është marrë pastaj me si që ka pasur atë metodën e punës me radhitjen e tyre, me ndarjen në përcikle, sepse ai edhe këtyre ju ka dhënë një rëndësi shumë të madhe se cila poezi do të vi pas tjetrës, me cilën hapet vëllimi, me cilën mbyllet, edhe këto vete kanë kriju një lloj figure poetike në një vëllim të Gjevdetit. Tash ato u desh t'i bëjon, po fal ati bashkëpunimi që e kemi pasur për vitet të tëra, unë paka shumë kisha arritur ta kuptoj atë mënyrën e punës e ti, dhe jam përpjekur që ta bëj prafërsisht ashtu si që ka bëraj. Me gjithat, librit i mungon ajo dora e fundit e vetë poetit, sepse ai i bënim disa redaktime, radhazi ka ndodhë dhe 10 redaktime, shton të ndo një vargë, hiq të një vargë, pastaj e ndron të një poezi, e vendos të një poezi tjetër, dhe në thot, ato i kanë mungu librit. Edhe kjo më ka zvarrit, them, që një vetë, deri tash ta botoj se nuk isha e sigur të jam duke shkuar në atë vijë, në atë rrugën që ai kishtë dash të shkoj. Me gjithat, tash duke i marrë edhe vlerësimet e kolegve, miqve, krijues që kanë njohur Gjevdetin dhe krijimtarinë e tij, tash këta të gjithë janë të kënaqur dhe e vlerësojnë këtë punë që është tamam e denjë për të qenë një vepër e Gjevdet Bajraj, dhe kjo më gëzon fakti që kemi arritur edhe një herë ta kthejmë Gjevdetin të lexuesi, ky është libri i dytë që po botohet pas vdekjes së tij. Ka lënë edhe poezi të tjera, mirë po ato nuk e di se si do t'i organizojmë, sepse Gjevdeti këtë vëllim e ka titullu vetë, përderisa
nuk ka arritur ta përfundoj, kjo ka qenë diçka e rrallë në punën e tij, se zakonisht ai ka përfunduar një herë radhitjen e poezive, pastaj e ka vendosur titullin. Kësaj radhe nuk ka pas as vetë sqarim pse e zgjodhi këtë titull, pse e emërtoi librin përpara se ta përfundonte. Do të thotë diçka duket si rasi fillimisht, po kur ndodh ajo tani e kuptojmë që e ka një kuptim tjetër. Do të thotë ai ka dëshuar të na thotë që edhe ai ka qenë një lloj engjëll i ri që ka ardhur në botë për ta krijuar poezinë. Promo Hart Fest në Rahovec u mbajt dhe ka ju është dedikuar poetit Mall Xhevdet Bajraj. Na e kemi si vjet Promo Art Fest në të gjitha qytetet e Kosovës dhe mbasi librin e ka botuar Klubi Letrar Derada nga Ferizaj dhe promovimin e parë ka bërë në qytetin ku ka jetuar Xhevdeti në Kosovë, në Rahovec. Ne kemi vendosur që aktiviteti i dytë jetë në Promo Art Fest në Ferizaj. Në një trajektur ku ka jetuar Xhevdeti në Kosovë kur ka ardhur, ka vizituar, domethënë përposër në Rahovec që ka ardhur, ka qenë në Ferizaj dhe Prishtinë. Ne kemi ardhur një grup në Garovec, kanë qenë familjarë të prezent, të cilët kanë ardhur nga Meksika, dhe ne gjithmonë e falenderojmë klubin Derada që kemi një bashkëpunim shumë të mirë, ndërkulturor, kjo gjithë kam betë nga Xhevdet Bajraj. Engjulli i ri i Xhevdet Bajrajt u botua nga klubi letrar Derada i Ferizaj dhe pas Rahovecit është promovuar në Ferizaj dhe Prishtinë.